them parkingun në doktor duke ndërtuar i plan. Okej. Okay. I cili me rast ndodhet një objekt i ministrisë pa leje ndërtimore, që është skandal. Mm. Ndodhet një objekt i ministrisë që s'ka as leje të përdorimit, certifikat përdorimit, fare nuk është regjistruar në aparatin katastral, domethënë nuk figuron që ka objekt. Është në tokën e komunës, nuk është në ministri, por është tokë të komunës dhe qëllimisht pengohet për të mos realizuar na projektin ton parkingut dhe të parkut të madh të qytetit të Lipionit. Do të kësa pengesa janë të përditshme. Unë mund të numëroj me 10 pengesa të tilla që shkaktojnë Lipionit, vetëm mos flasim gjithë komunën në nivel vendi.